Emër që nuk ka nevojë për prezantim. Një emër që ka ngërthyer brenda vetës shumë persona që respektojnë dhe e duan. Një prezantues e zonja, por edhe si nën nuk ja lë keq. Është kjo Bora Zemani, cila tash e 2 muaj gjendë çdo ditë në krye të medjave për shkak të lidhjes 3-vjeçare që pati me Donald Veshaj. Ky i fundit është pjesë e Big Brother VIP dhe po jeton këtë eksperiencë, ashtu si çdi më së miri ai. Në anën tjetër, pas takimit të famshëm që patën, i shifte bëri bujë të madhe, duke u cilësuar si një nga momentet më të ndjekura, nga shikuesit, anëmbantrojeve shqiptare dhe jo vetëm. Puthja u diskutua shumë se ishte një shenjë rikthimi të lidhjes së tyre, por në fakt, për Donaldin ndryshoi gjithçka kur ai puthi këngëtaren Beatrix Ramosaj. Bora nuk reagoi as pak për në momentin kur ajo vendosi të shkruaj ca fjalë i tha këto. Por ndryshoi gjithçka dhe raporti Donaldit dhe Trikës u ftoh pak, duke bërë kështu që të dyshojmë që hyrja Romeos përmbysh se historinë e nisur nga dy konkurentët e Big Brother VIP. Të kthehemi tek tema jonë. Ani pse Donaldi prishi lidhjen, ajo bë pishman dhe kërkoj falje për sjelljet e ti, që nga shumica audiencës ishin kritikuar. Por, ai nuk e aron ase si Borën, e ma dishiet se mba një dhura që e kanë të dy njësoj. Kjo, për momentin, tregon gjithçka. Bora u rikthye në një intervistë ekskluzive duke treguar raportin e shkëlqyer që e ka me djalin e saj 6-vjeçar Arborën. Më duket se kur dita po ecën shumë shpejt, nuk e kuptoj orët. Megjithëse mundohem të angazhohem me gjëra të tjera dhe e mbush ditën time, qoftë me disa ushtrime për të bërë fizikulturë dhe për të zëvendësuar palestrën, qoftë duke lexuar libra, qoftë duke u marrë me detyrat e djalit tim Arborit, qoftë duke kaluar sa më shumë kohë me babin tim, sepse vërtet gjithë kjo situatë e vështirë na mësoi një gjë shumë të rëndësishme që ndoshta e kishim lënë pak pas dore. Rëndësinë e familjes edhe të kohës që duhet të harxhojmë ata. Është shumë e rëndësishme dhe është gjëja më me vlerë në fakt në jetë. Më tutja ju tregon se krahas angazhimeve që ka duke moderuar përputhen, po gjen kohë që të jetë prezente në shtëpi. E madje flet për babain e saj, se si është një kuzhinjar i vërtet, edhe se goca ka mundësi të jetë princesh në shtëpinë e tij. Apo gatuan çdo ditë është pyetja tjetër. Apo gatuan çdo ditë dhe a ke shtuar në një kilogram? Nuk e di a kam shtuar kilogram, sepse nuk e kam një peshore në shtëpi. Në fakt e kam një peshore në shtëpi, por nuk udhëzoj peshorem. E kam lënë për momentin këtë pjesë, jam vetëm duke shijuar gatimet e babit tim për momentin, sepse tentova ato ditët e para në fakt që të merresha shumë edhe me gatim, po dola për të 10-ën herë në konkluzionin që gatimi nuk bën për mua. Duhet ta bësh me shumë dashuri dhe unë thjesht e bëj se duhet bërë, nuk e bëj me dashuri këtë pjesë. Dhe kjo është një gjë shumë e vështirë për t'u bërë kurse ke qef. Besoj do ju interesante tani një anë tjetër të Borës, si është ajo jashtë ekranit. Palestër, të lexoj libra, të shoh kukulla me çunin tim, të merret me mësimet e çunit. Këto janë gjërat kryesore gjatë ditës, por nuk e di pse jemi bërë të kështu nostalgjik të gjithë. Kthehemi ndoshta për të parë disa foto të vjetra, unë jam kthyer te fotot e fëmijërisë kur isha unë edhe vllai im të vegjël, të kujtime shumë të vjetra. Por kjo nuk është e tëra, sepse gjatë javës që po e lëm pas, Bora u komentua që do të largohet nga programi që drejton, e në vend të saj do të jetë Luana Vjollca, e cila muaj më parë braktisi Top Channel. Por cili do jetë plani radhës i Borës? Duhet të bëjmë plane, sepse planet na prishën edhe në fakt mua më janë prishur shumë plane. Kam shumë gjëra në kokën time që duhet i rregullohen në lidhje me punën time. Ishin këto disa prononcime nga Bora Zemane që i dha Enkas për emisionin Zoom nga shtëpia. Deri në takimin tjetër, suksese për të. Falenderoj shumë që ishem sot bashkë dhe shpresoj të shihemi sa më shpejt. Ju put fort.